Pas ditën e ndjeshme janë zhvilluar takimet e para të play-offit në kuadër të Ligës Unike të Basketbollit për Meshkuj. Teuta ka pritur në Pallatin e Sportit Ramazan Njala ekipin e Tiranës. Djemë të detit triumfuan në këtë përbalje me rezultatin 96 kundrejt 81 pikve dhe do të paracita në ndeshjen e kthimit me një avantaj prej 15 pikësh. Një takim mjaft i bukur i shoqëruar gjithashtu me agresivitet, tension dhe luftë të fortë sportive, që në fillim Teuta tregoi e përsi. Pas minutave të para në bërë spesh, djemë të detit u shkëputën duke shënuar 14 pik nga 6 të Tiranës. Me fillimin e pjesës së dytë, Teuta fal një loje organike më të pasur lojtarësh, filloi gradualisht shkëputjen. Perioda e tretë u fitua nga djemë të detit 24 kundrejt 18 pikve, duke shkuar në pushim pas 30 minutash në shifrat 74 kundrejt 65 pikve. Çereku i fundit ruajti të njëjtë ritëm me Teutën që kërkonte të thellonte diferencën e pikve. Kampionët e Shqipërisë ja dolën duke marrë një triumf me vlera. Në përfundim të takimit, kapiteni i Teuta Basket, Kristi Gorea, u shpreh se objektivi ynë në Ligën Unike ka qenë gjithmonë paraqitja dinjitoze, por sidoqoftë, ne në çdo takim do të kërkojmë maksimumin.